Përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur në debatin e sotshëm. Sot kemi dy shkolla të Fierit, shkollën Janaq Kilica dhe shkollën Flatrat e Dijes. Mirë se vini gjithëve. Unë jam Ergyz Geska, moderatori i debatit sotshëm, gjithashtu edhe drejtori i projektit Debatit 5.0 kampionatikombetaridebatit. Ky është edicioni i tretë i këtij kampionati. Këtë vit marrin pjesë më shumë se 48 shkolla të mesme në rang republike dhe sot jemi në përfundim në debatet e fundit të fazës në nivel qyteti të këtij kampionati. Dëshiroj t'ju bëj me dije se ky kampionat mundësohet nga fondacionishoqeriaehapurpershqiperine në partneritet me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe Kongresit Rinor Kombëtar. Zbatohet normalisht, ashtu siç e tham edhe më parë, nga LIBURNETIK, nga organizata LIBURNETIK. Ju mund ta ndiqni live në YouTube, gjithashtu edhe në faqen zyrtare të LIBURNETIK Organization në Facebook. Mirë se erdhët edhe një herë. Dëshiroj që t'ja kaloj fjalën për një prezantim të shkurtër jurisë së sotme. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Mariola Qesaraku nga Fondacioni Shkolla dhe ju uroj shumë sukses të gjithëve. Faleminderit Mariola. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Eliverta Muço, besoj se disa për ju më njohin, kam qenë një nga gjyqtarët e Debatit 4.0, 4.1 dhe 5.0. Ju uroj shumë suksese dhe jam një përfaqësuese e organizatës LIBURNETIK. Faleminderit Eliverta. Përshëndetje të gjithëve, unë quhem Leriana Bino nga Qendra Shkencë dhe Inovacion për Zhvillim. Jam njëkohësisht menaxher projekti për debatin për në nivel universitar. Faleminderit edhe një herë LIBURNETIK që më bëri pjesë të debatit tuaj dhe ju uroj të gjithëve shumë suksese. Faleminderit Leriana. Mirë, sot kemi edhe mësuesen Anisa Angjela nga Flatrat e Dijes, besoj. Përshëndetje mësuese. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve. Dhe Jam mësuese në shkollën e mesme Flatrat e Dijes. Uroj suksese të dyja skuadrave. Faleminderit. Dhe pak më parë kisha edhe profesori Ilirin, që mund na përshëndesin nga Merita, po. Mikrofonin, profesor. Përshëndetje të gjithëve. Më në fund startoj dhe në qytetin tonë. Ishim në pritje të këtij evenimenti. Me pak fjalë uroj të dyja skuadrave sot suksese. Ndihem krenar që me ish praktikantën time Anisa Angjelën. Ndodhemi në një situatë shumë interesante. Sot jemi kundërshtar, por brenda konkurrencës. Ju uroj të dyja skuadrave suksese, punë të mbar jurisë dhe faleminderit LIBURNETIK. Faleminderit. Pa humbur kohë, i kaloj fjalën Jusinit për zgjedhjen për shortin e temës. Jusini, jemi gati? Po, Ergyz, faleminderit. Atëherë do të vijoj me ndarjen e temës për debatin e parë, gjithashtu edhe ndarjen pro dhe kundra. Fillimisht do hedhim temën. Dhe tema për debatin e parë është eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. E vendosim në chat, kështu që mund ta shikoni në çdo moment, dhe pro dhe kundër është Janaq Kilica që zgjedh i pari për debatin e parë dhe do jetë Flatrat e Dijes që zgjedhin para për debatin e dytë. Janaq Kilica është kundër temës dhe Flatrat e Dijes janë pro kësaj teme. E lexojmë edhe një herë temën, e cila është eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. Janaq Kilica është kundër kësaj teme, pra jemi të kujdesshëm. Do mbroj argumentat, do mbroj tezën kundër temës dhe Flatrat e Dijes janë pro temës. E kemi të qartë temën,
Kemi ndonjë koment, ndonjë paqartësi? Okej, nuk kemi asnjë lloj paqartësie, shumë mirë. Edhe diçka në nivel teknik, ju lutem, duhet të jeni pak më të zhërvjellët në përdorim me mikrofonin. Pra, në këtë moment janë gjithë mikrofonat mbyllur. Ta mbajmë në mendje që gjithmonë kur flasim të hapim mikrofonin dhe pastaj pushojmë së foluri dhe mbyllim mikrofonin. Okej? Pasi ka interferenca, zhurma etj etj. Mirë, shumë faleminderit. Thënë këtë, jemi gati që të startojmë, të fillojmë më saktë me kohën përgatitore për debatin e parë. Dhe koha fillon tani. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV, shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV, shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv.
Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shio magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Koha përgatitore ka përfunduar. Përshëndetje të gjithëve, unë quhem Bukurosha Rakipaj, pjesë e shkollës Një moment. Bukurosha. Okej, koha ka përfunduar. Teknika, jemi gati, jemi live. Teknika më konfirmon që jemi live, të lutem. Përgjës, mund të vazhdojmë. Në rregull. Mund të fillojmë atëherë me debatin e parë. Faleminderit. Atëherë, unë quhem Bukurosha Rakipaj, pjesë e shkollës jo publike Flatrat e Dijes. Sot, bashkë me grupin tonë, ne përfaqësojmë temën pro eksperimenteve me kafshët, se ato ndihmojnë në zhvillimin e mjekësisë. Atëherë, së pari doja të falenderoj edhe skuadrën që ndodhet përballë nesh, edhe përpos kësaj doja filloj me argumentet. Mendoj se pjesa e eksperimenteve është një pjesë e pandashme në zhvillimin e mjekësisë. Metodat që janë përdorur gjatë gjithë kohës kanë ndihmuar në zhvillimin frenetik të saj, duke përmendur këtu fakte specifike që janë përdorur me kafshët gjatë kohës, si për shembull goldfish është një lloj peshku i cili është përdorur për të dalluar ndotjen në mjedis, lëkura transparente e bretkosave është përdorur për të dalluar shfaqjen e kancerit të lëkurës tek njerëzit, apo edhe një shembull i mushkonjave ku një kompani bioteknike në Britani ka vërtetuar se çiftimi i tyre me një lloj tjetër mushkonj femrash do të lejonte parandalimin e tyre në riprodhim dhe kështu do të ndalonin zhvillimin e një sëmundje vdekjeprurëse. E kështu me radh, koha ka përfunduar. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Janaq Kilica, një ndër përfaqësuesit e shkollës Janaq Kilica. Tema që na prezantuar është një temë mjaft interesante dhe për më tepër aktuale, dhe grupi jon do të mbështesi argumentat kundër eksperimentimit të kafshëve për avancimin e shkencës dhe të mjekësisë. Por përse jemi kundër eksperimentimit të kafshëve për avancimin e shkencës dhe mjekësisë? Pikë së pari, për këtë kemi shembuj të shumë, duke nisur që nga Delja Dolli, që ishte një eksperiment i dështuar për sa i përket klonimit, apo edhe fenomene të ndryshme si për shembull lopa e çmendur që u bën nga eksperimentet shkencore. Përse nuk duhet të eksperimentojmë kafshët? Nuk duhet të eksperimentojmë kafshët për arsye se këto eksperimentime do të sjellin në shkatrimin e ekosistemeve apo të zinxhireve ushqimore, të cilat do të sjellin një feedback negativ në njerëzim. Dhe këto feedback negativ në njerëzim do t'i vuajnë po njerëzimi, duke sjellë shkatrime të shumta apo duke krijuar mutacione të cilat do të sjellin sëmundje akoma më të pashërueshme se ato që kemi të pranishme në ditët e sotme. Dhe gjithashtu, për të mos harruar vetë fakti se këto eksperimente janë kundër natyrës. Faleminderit. Përshëndetje, jam Ardel Ruko, student i Flatrave të Dijes. Falenderoj paraforcin për argumentat e tija, por nuk jam plotësisht dakord me argumentat e tij. Mendoj se pjesa e eksperimenteve është një gjë e pandashme në mjekësinë moderne dhe bashkëkohore. Vlen të përmendet se ne jemi sot tufal shkencës,
të cilët kanë bërë të paramundurën për të prodhuar një kur për të lloj sëmundje, por secili barn duhet të kalojë në pjesën eksperimentale përpara se të provohet tek njerëzit. Kafshët na vinë në ndihmë në raste të tilla për të shpëtuar jetë njerëzish, por edhe jetën e kafshëve më vonë. Organizmat e modifikuar gjenetikisht janë një hapara i shkencës, pas janë krijuar për të përshtatur në mjedise të ndryshme dhe për të dhënë më të mirët. Njeriu përdor kafshët si ushqim ashtu edhe për veshje. Përse mos i përdor ato edhe për të shpëtuar jetën e tij dhe shumë gjallësave të tjera, pasi pjesa eksperimentale e kafshët është më eficiente se makineritë e teknologjisë. Faleminderit. Atëherë përshëndetje, jam Geraldo Hoxha nga Shkolla Janaq Kilica. Nëse do të shohim me vëmendje temën, thuhet se eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme. Eksperimentet me kafshët nuk janë të domosdoshme. Absolutisht janë një mënyrë e mirë për të avancuar teknologjikisht, por nuk janë në mënyrë direkte të domosdoshme. Kafshët kanë të drejtat e tyre dhe teknologjia ka mundësuar metoda virtuale për të arritur në përfundime të cilat mund të kërkonin dhe eksperimentime në kafshë. Duke qenë se kafshët kanë të drejtat e tyre, edhe ato duhet mbrojtur. Nuk mund të eksperimentohet me çfarëdo lloj gjallëse të mundshme, thjesht sepse ajo është një mundësi më e lehtë për të patur përfundime më të qarta. Prandaj, ne duhet jemi ata të cilët duhet përcaktojmë këto kufi. Duhet jemi ata të cilat duhet përcaktojmë këto limite, të cilat do të mund të zhvillojnë dhe më tej teknologjinë dhe do të mundet edhe të ruajnë një farë etike gjatë punës. Faleminderit. Përshëndetje, jam Tatiana Behari nga Shkolla Flatrat e Dijes. Në koherent me parafoljen më duhet të them se vërtet eksperimentet me kafshët nuk janë të domosdoshme, por ato duhet që patjetër të kurihen këto kafshë, pasi mund të marrë një shembull shumë të lehtë që është ai Sergio Canavero, i cili është një doktor i cili po merret me transplantin e kokës, diçka që është shumë evolucionare për shkencën dhe mjekësinë. Si mendoni ju se në qoftë se ai do të provonte ai më mirë se ta të kafshët këtë eksperiment me transplantin e kokës? Kjo është një revolucion, le të themi, për mjekësinë dhe për shkencën. Është diçka që duhet të shkojë përpara dhe besoj se ne të gjithë duhet që ta mbështesim të gjë dhe edhe pse fakti se eksperimentet me kafshët janë të rrymshme përsëri duhet ta pranojmë të fakt për të avancuar shkencën dhe për të mbrojtur llojin tonë. Dhe ne duhet të mbrojmë njerëzit. Faleminderit. Përshëndetje, jam Istinera Lamaj, përfaqësuese e Janaq Kilicës. Në parim nuk është se jemi kundër argumentave të paraqitur prej skuadrës kundërshtare, por ajo që na shqetëson vërtet është pikërisht cënimi të drejtave të kafshëve. Na shqetëson pikërisht fakti që njerëzit po sillen si qenie robotike, të programuara kundrejt interesave personale. Eksperimentimet me kafshët nuk janë të domosdoshme, për arsye sepse madje shumë prej produkteve kozmetike janë të testuar mbi kafshët. Dhe dimë mjaft mirë që këto produkte kozmetike nuk është se sjellin ndonjë avancim të shkencës apo përparim të mjekësisë, apo ndonjë përfitim në mënyrën e jetesës sonë, por ato vetëm cënojnë të drejtat e kafshëve. Faleminderit. Përshëndetje, jam Klipi Bushi nga Shkolla Flatrat e Dijes. Vlerësoj te MASR argumentat që parashtroi parafolja, por nuk duhet të harrojmë që eksperimenti mbi kafshët ka shpëtuar shumë jetë njerëzish. Një shembull tipik është historia e insulinës. Përpara insulinës që zbuluan në vitin 1921, diabeti ishte një sëmundje e përhapur e cila nuk mund të trajtohej me mënyra tjera përveç dietave strikte, të cilat shtonin vetëm pak vite jetë dhe rrezikonte që njerëzit të vdisnin nga uria. Në vitin 1889, dy shkencëtar gjerman, Oskar Minkowski dhe Josef von Mering, pas eksperimenteve të cilat i zhvilluan mbi qen, ata zbuluan që heqja e pankreasit për tyre i shkaktonte diabet. Dhe eksperimentet u çuan më tej në vitin 1921 nga Frederick Bantik, një kirurg dhe asistenti i tij Charles Best. Ata zbuluan se ata arritën të zbulojnë mënyrën se si të nxjerrin insulina nga pankreasi i qenve dhe arritën ta nxjerrin dhe Përshëndetje, që Mariano Hoxha nga Shkolla Janaq Kilica. Atëherë pa humbur këtë doja të futesha direkt në temë, ju thatë se pse mos i përdorim eksperimentet mbi kafshët për të avancimin e shkencës dhe teknologjisë. Atëherë dua ju bëj ditur se janë vlerë eksperimente mbi
të shkaqen dhe kafshë tjera dhe ka rezultuar se këto kafshë janë bërë më shumë agresive dhe disa nga njerëzit janë shumë alergjik nga përdorimi i eksperimenteve i insulinës, sidomos kur bëhet eksperimenti mbi kafshët. Gjithashtu doja të shtoja diçka tjetër lidhur me inteligjencën artificiale, e cila është evolucioni tjetër më i madh që po përjeton njerëzimi dhe ju thatë se mos i përdorim kafshët si eksperimente për të avancuar shkencën dhe mjekësinë. Por dua t'ju theksoj se inteligjenca artificiale do ta bëjë këtë gjë të mundur pa pasur nevojë për eksperimente fizike mbi mint ose mbi kapi. Është thjesht çështje derisa inteligjenca artificiale të jetë revolucioni që do mundsojë zhvillimin maksimal të teknologjisë, shkencës edhe mjekësisë. Përshëndetje, Fatma Kastrati nga Flatrat e Dijes. Atëherë falenderoj shumë për argumentet që u parashtruan. U përmend mbi inteligjencën artificiale, por dua të them se kafshët mbeten përsëri disa subjekte të përshtatshme kërkimore, kjo sepse ato janë shumë të ngjashme me qenet njerëzore në shumë mënyra. Për shembull, mund të marrim rastin shumë të thjeshtë të shimpanzeve që ndajnë 99% të ADN-s me njerëzit dhe minjt të cilët ndajnë 98% janë gjenetikisht të ngjashëm me njerëzit. Të gjithë gjyqtarët, duke përfshirë këtu dhe njerëzit, kanë një grup të njëjtë organesh në terma të përgjithshëm, ku siç është sistemi i qarkullimit të gjakut apo sistemi nervor qendror, dhe të cilat funksionojnë të gjitha në thelb pothuajse në të njëjtën mënyrë, me ndihmën e një sistemi. Dhe për shkak se kafshët dhe njerëzit janë kaq të ngjashëm biologjikisht, ata janë të ndjeshëm ndaj shumë prej kushteve dhe sëmundjeve të cilat janë të njëjta dhe që mund të prekin njerëzit. Gjithashtu për shkak të jetëgjatësisë së tyre, duke qenë se kafshët kanë një cikël jetësor më të shkurtër, ato bëjnë subjekte akoma dhe më të përshtatshme për ta provuar gjatë një jetëgjatësie, gjatë një periudhe jetësore. Faleminderit. Falenderoj për argumentat e dhëna. Bie dakord me një pikë të argumentit në lidhje me minjtë dhe shimpanzet, por në qoftë se shohim efektet negative, përdorimi i kafshëve si kafshë laboratorike mund të çojë në shfaqjen e viruseve të reja. Raste të tilla mund të jenë rasti i HIV-s ose rasti më i fundit, rasti COVID-19, i cili u kthye edhe në pandemi botërore, ku kemi numër shumë të lartë vdekjes dhe kjo gjë ka shkaktuar dhe mjaft probleme ekonomike. Rasti i COVID-19 zbulohet të jetë një eksperiment i bërë me vampir në një laborator biologjik në Wuhan, dhe dhe shfaqja e COVID-19-s ndodhi si një gabim që u bë në eksperiment nga shkencëtarët. Faleminderit. Atëherë përshëndetje sërish, Toriana Smendera, përfaqësuese Flatrave Dijes. I dëgjova me shumë vëmendje jo vetëm argumentin e paraforcës, por edhe të kampit kundërshtar, dhe duke ecur në faktin e mutacioneve, spari në mungesë të eksperimenteve me kafshët, mutacionet nuk janë gjithmonë të rrezikshme. Ktu ecim me faktin e vllazëve të kuqe që ka marrë formën e drapurit. Që bën për në zonën mesdhetare, ku shfaqet shumë sëmundja e etheve, kjo bën të mundur që ato shumica e dekshmërisë tek njerëzit të jetë ulët. Ama mund të them për një fakt se në çdo fazë të eksperimenti, në çdo kërkim shkencor, është e nevojshme që të bëhet eksperimenti në një farë faze. Kjo është e pamundur që ne ta bëjmë në anë të teknologjisë, për shkak se kafshët na japin të mundur atë reagimin që ne mund ta kemi në trupin tonë. Përdorimi i produkteve kozmetike, përdorimi i çdo lloj medikamenti të mundshëm, si për shembull embola, e cila u bë e mundur që të trajtohej duke u eksperimentuar me kavjet, saktësisht në një eksperiment të bërë një. Faleminderit. Përshëndetje, jam Mesme Jo-Publike nga Shkolla e Janaq Kilica. Atëherë, dua t'ju kujtoj faktin se njeriu si qenie është superiore në tokë, si e tillë ajo e shfrytëzon këtë, por në të njëjtën kohë ajo ka dhe detyrën që t'i trajtojë të gjitha gjallësat me dignitet dhe me moral. Eksperimentet me kafshët bien në kundërshtim me këtë. Vajza më përpara përmendi shimpanzet, se si ato kishin ADN të ngjashme me njeriu dhe inteligjencën, por kjo bie në kundërshtim sepse trajtimi i tyre në izolim me kafaz është diçka krejt imorale, pasi ato janë kaq të ngjashme me njerëzit dhe nuk do të në një mënyrë të tillë. Pra, nëse ne si shoqëri duam të avancojmë më përpara, do të na duhet të gjejmë metoda të reja dhe jo eksperimente
eksperimenteve kafshë. Jam dakord që sot jemi këtu palë eksperimentimeve, por më tej do të bëhet diçka ndryshe. Faleminderit. Përshëndetje, jam Kevin Nikolaj dhe profesor shkollën Flatrat e Dijes. Atëherë duke falendëruar si fillim të gjithë argumentet që erdhën prej skuadrës kundërshtare, do doja të ndalesha te disa prej argumenteve që ata dhanë. Se fillim përmend Delia Dolli që sipas studimeve të shumta u tregua se Delia Dolli do të jetë ardhmja e gjenetikës. Pra me anë të saj, ne jo vetëm që u mundësua klonimi i një kafshë, por ajo do të ishte revolucioni për klonimin pas të njerëzve të organeve që ne kemi nevojë. U përmend gjithashtu interesa personal. Mos harrojmë që kafshët janë të vetmat organizmat të cilët ndajnë pjesën më të madhe të ngjashmërisë gjenetike me ne njerëzit. Në qoftë se për shembull marrim rastin e insulinë ose të sëmundjes së diabetit që kafshët ishin ata që na ndihmuan ne me kurimin e saj, atëherë njëjta gjë do ndodhi edhe ne do t'ia kthejmë kafshëve këtë nder po them, sepse edhe kafshët vuajnë nga të njëjtat sëmundje që ne njerëzit mund të vuajmë. Gjithashtu, dëshiroja të shtoja edhe faktin se universitetet më të mira në botë, ku përmend Universitetin e Cambridge, jo vetëm që kryejnë eksperimente me kafshët që do bëjnë përparimin e mëtejshëm të shkencave mjekësore, por ata dëshirojnë të rikthejnë përsëri kafshët tashmë janë zhdukur. Faleminderit. Përshëndetje, jam Erika Perko. Unë mendoj se jetët e kafshëve kanë shumë rëndësi. Për mendimin tim është diçka që konsiderohet si krim, sepse është diçka e padrejtë kundër gjallësave që nuk mund të flasin, ato janë të ngjashme me ne, por ndryshe nga ne ato nuk mund të flasin dhe nuk mund të shprehen dhe të protestojnë për mbrojtjen e jetëve të tyre. Kështu kemi këtë krimin e një hapësire shumë të madhe të një pavarësie kundër njerëzve dhe kafshëve, ndërkohë që ne njerëzit kemi shumë shembuj social të miqësisë dhe besnikërisë së kafshëve ndaj nesh. Kështu që njerëzit mund të thënë që janë kundër atyre gjërave që ata vetë aspirojnë. Janë, domethënë, pikërisht për faktin që kafshët janë të ngjashme me ne, do thotë që ne këtë gjë nuk do ta përdorim në favorin tonë dhe kundër tyre, por duhet ta përdorim në favor të dy llojeve të gjallësave, si njerëzve ashtu edhe kafshët. Faleminderit. Lika, Flatrat e Dijes. Duke falendëruar paraforcën për mendimet e dhëna, është më se drejtë që kafshët kanë ndjenja dhe moralisht sigurisht të tërë kanë atë gjykimin që kafshët nuk duhet të trajtojnë për eksperimente, le të themi, brutale në thonjza, por duhet të citoj që në SBA në vitin 1986 është marrë në SBA në vitin 1966 është marrë një akt kundër mbrojtjes të kafshëve, sigurisht në Britaninë e Madhe në vitin 1986, një ligj akti kundrejt për kriteret të rrepta për testimin e kafshëve, dhe dua të citoj që me të vërtetë që këto shtete kanë marrë, le të themi, rregulla shumë strikte që lejojnë jo keq trajtimin në masë të kafshëve, duke respektuar, le të themi, për sa i përket kushteve që kafshët eksperimentohen. Dhe sigurisht duke përcaktuar se për çfarë objektive janë të marrë këto kafshë. Kemi rastin e Covidit që u përmend më parë prej skuadrës kundërshtare, që sigurisht që Covidi me të vërtetë që u shkaktua prej le të themi testime laboratorike, por shkencëtarët po merren me gjetjen e kundra, le të themi përgjetjen e Atëherë përshëndetje. Dëgjova me vëmendje shumë gjëra dhe më vjen pak keq që ekziston një frym e tillë. Kafshët fillimisht duhet merren nga mjedisi i tyre natyral dhe si i tillë kur inserton medikamente që ne mund të përdorim apo antibiotika, ato ka prapë probabilitet shumë të lartë që të kalojnë tek produktet e tyre dhe si vedoj kalon tek njeriu, duke e bërë njeriu imun kundër antibiotikëve që në vend të i përdori kur ai realisht ka nevojë. Sepse kjo po vjen nga rritja intensive dhe pa kontrollueshme e bujqësisë, bletërisë, agrikulturës apo çfarëdo. Një tjetër anë që me thënë të drejtën nuk më pëlqeu ishte të dëgjoja shpesh foljen për dorë njeriu që është superiore, termi subjekt për kafshët, shoh shumë egoizëm dhe pak altruizëm. Mendoj se kam mjaftueshëm metoda inovatore dhe nuk shoh si zgjidhje përdorimin e kafshës, por si zgjedhje të vetë njeriu. Nuk duhet harrojmë se cili është qëllimi i LIBURNETIKut si program, është të ndërtoj qytetarët, të ndërtoj qytetar kritik dhe si të tillë duhet formësohemi dhe të shohim votën në mënyrë pak më të barabartë se sa si jemi aktualisht. Nuk jemi në gjendje të mirë, kemi nevojë për përparim. Faleminderit. Faleminderit gjithëve. Kemi përfunduar me debatin e parë. Komplimente të dyja skuadrave.
Komplimente për përgatitjen, për seriozitetin, për dedikimin dhe për gjitha statistikat e shëmbujt që na dhanë. Tani do vazhdojmë më një herë me erdhjen e shortit për debatin e dytë. Patjetër Ergës, vijojmë me shortin. Pro dhe kundër në fillim zgjedh Flatrat e Dijes, ashtu siç e thamë më parë. Por tema është lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës 10-18 vjeç është i justifikuar. Bëjmë dhe ndarjen pro kundra. Flatrat e Dijes është kundër temës dhe Janaq Kilica është pro temës. Lejimi i përdorimit të telefonave celular nga fëmijët e moshës nga 10 deri në 18 vjeç është i justifikuar. Janaq Kilica pro dhe Flatrat e Dijes kundër. A është e qartë tema, ju lutem? Të jemi të kujdesshëm për tezën që ne mbrojmë. Pro dhe kundër në raport me temën. E kemi të qartë, i drejtojmë liderëve. Unë për mua po. Okej. Lideri tjetër? Ku kemi liderin e Flatrave të Dijes? Jemi në rregull. Jemi në rregull. Mirë atëherë. Fillojmë me njëherë me 5 minutë në dispozicion për përgatitjen ndaj kësaj teme. Koha fillon tani. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv.
Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Koha në dispozicionin tuaj për përgatitjen e debatit të dytë ka përfunduar. Liderët, jemi gati? Mund të filloj? Po, një moment. Okej, në rregull. Atëherë, për sa i përket temës për përdorimin e telefonave celulare nga mosha 10 deri në 18 vjeç, është justifikuar, grupi jonë është përkatësisht pra. Dhe mendoj se jemi në situatë më të mirë për të diskutuar pikërisht këtë temë pasi vetë projekti LIBURNETIKut është duke zhvilluar online dhe tregon se sa dobiprurës mund të jetë përdorimi i telefonave apo i rrjeteve sociale për të rinj, dhe jo vetëm të marrim ata anën negative që të rinjt janë të papërgjegjshëm. Ne po shohim se sa po formsohemi. Dhe vërre se legjislacioni është kundër, dhe mendoj se ka ardhur momenti për ndryshim. Dhe pozita që ka LIBURNETIKu është pikërisht në fuqinë e duhur për të ndikuar, duke bërë një lloj lobingu tek MASR-ja, pasi nuk duhet harrojmë pozicionin që ka si OJF, që t'i kujtojë politikave qeveritare se çfarë është e rëndësishme për shoqërinë aktuale ku po jetojmë. Një tjetër anë që mund kap gjithsa po e mbyllëm me mjaft sukses, do thoya është pikërisht shkolla online, e cila ishte një sukses realisht në kohë ekstremisht të madhe, duke bërë aktivizimin e 99% të nxënësve dhe gjithashtu dhe përfshirjen e një funksionimit për formësimin e të rinjve. Një nga efektet më të qarta që ka pasur përdorimi i telefonave celulare është pikërisht risia që ka bërë buj. Ishte pikërisht Greta Thunberg, ishte një re e cila bëri një rotacion të madh në lojën klimaterike, duke lëvizur të gjithë botën, duke marrë pjesë në organizata të cilat liderat më të mëdhenj të botës janë ata që kanë një pjesëmarrje. Gjithashtu, duke anashkaluar këtë pjesë, duhet harrojmë edhe efektet që ka nga ana biologjike. Kemi dritën blu. Shumë veta thonë për dritën blu që mund mos jetë pozitive, por nuk duhet harrojmë se drita blu ndikon në trurin e të rinjve për të rritur vëmendjen. Apo thjesht ana se të rinjt gjenden në disa momente cilat mund të jenë emergjente, mund të jenë, ata në fund janë të rinj dhe kanë nevojë për ndihmë nga më të rriturit. Dhe pikërisht telefoni celular që rrit komunikimin me prindrit, apo thjesht me një polici, ka plot raste emergjence ku telefoni është çelësi i daljes nga situata. Gjithashtu kapim pjesën e rastit të... Të falenderoj. Atëherë, për shkak të temës, lejimi i përdorimit të telefonave celular nga 10 në 18 vjeç është justifikuar, si përfaqësuese e grupit jemi kundër. Atëherë dëgjova me shumë vëmendje kundërshtaren dhe mund të them se kapi temat e edukimit dhe edukimit online. Atëherë duhet kaloj në aspektin biologjik. Korteksi prefrontal i trurit është i vetmi pjesë e trurit e cila nxit impulsat.
dhe është e vërtetuar shkencërisht që kjo pjesë e trurit nuk arrin zhvillimin maksimal deri në moshën 20 vjeç. Atëherë nuk mund të themi se të rinjt janë të zhvilluar anatomisht, biologjikisht mjaftueshëm që të përdorin telefonin në mënyrën e duhur dhe madje të jenë të përgjegjshëm për veprimet që do të kryejnë me të. Së dyti mund të them faktin që nga studime të ndryshme është cekur se të rinjt nga 10 në 18 vjeç harxojnë duke parë telefonin rreth 2 orë e 54 minuta, e zëm 3 orë. Por në këtë sasi kohore mund të themi se vetëm 30 minuta harxohen me diçka produktive, të kërkuarit të një detyre, shkruarit të një eseje, apo veç fillimit të tyre si individ. Gjithashtu, me që ceka anën anatomike, duhet të cekë edhe anën shëndetësore. E dim shumë mirë që vetë telefoni ka shumë efekte negative për sa i përket shëndetit. Mund të themi këtu mungesa e gjumit. Shumë të rinj bëhen të varur drejt telefonit, gjë që bën që ata të sakrifikohen orët e gjumit, që janë shumë të rëndësishme për trurin dhe lidhen me imunitetin, lidhen me zhvillimin e trurit, madje gjithashtu edhe na bëjnë edhe më të dobishëm dhe më të fortë ndaj viruseve. Tjetër mund të them faktin që shtylla kurrizore e individëve me përdorimin e telefonit, sidomos të një individi që është në zhvillim dhe në rritje, si një 10 deri në 18 vjeçar, po vijnë duke u keqësuar problemet me posturën. Në shtyllën kurrizore, madje edhe sëmundje si arterioskleroza dhe sëmundje të tilla të kockave, po fillojnë që të zhvillohen më para moshës 60 vjeç që ka qenë mesatarisht. Gjithashtu duhet të shtoj argumentat të tjerë për sa i përket faktit se të rinjt nga 10 në 18 vjeç. Faleminderit. Duhet bie dakord në disa pika të çfarë tha para folësia ime. Foli për mungesën e orëve të gjumit, më vjen keq që duhet ju përmend faktin e prodhimit të melatoninës, e cila drita blu e nxitët dhe kjo nxit që ti të flesh më shumë orë gjumi. Gjithashtu më përmendi kalimin e orëve të gjata të kohës gjatë telefonit. Unë e shoh si përfitim dhe këtu hyn roli i shkollës, roli i shoqërisë, sepse ti shkolla online është thjesht rasti konkret që ti telefonin e përdor për përfitim. Ti kalon pa këto aspektet e përdorimit, keq përdorimit. Kjo është e menaxhueshme, kjo është e shmangshme, kjo është në dorën e të riut, është në dorën e fëmijës. Me sa di unë, ka plot programe dhe kushtet janë më se të mjaftueshme dhe të nevojshme që prindi ta kufizoj fëmijën në sajtet që ai dëshiron të shohë, apo dhe vetë fëmia të ndërgjegjësohet. Ka programe mbrojtje dhe anashkalojmë këtë pjesë duke rritur rolin e shkollës, duke rritur rolin e shoqërisë. Ne jemi në hapat e duhur për ta bërë teknologjinë pjesë të pandashme të jetës sonë. Dhe duke marrë vetëm anët pozitive dhe të anashkalojmë anët negative. Se kjo është elbi një bashkëjetese të shëndetshme. Duhet të kujtoj se shkolla juaj është pikërisht shkolla që e promovon teknologjinë në mënyrë më fantastike në gjithë qytetin e Fier si një shkollë jo publike. Gjithashtu për orët e gjata që kalojnë është ajo pjesë e mbi peshës që e flasim shpeshherë. Më duhet të kujtoj se janë krijuar plot programe, aplikacione të cilat jo vetëm informojnë për përfitimet, për kaloritë, për vlerat ushqyese, krahas tyre ato e sjellin ushqimin. Dhe gjatë periudhës së karantinës dhe distancimit social, teknologjia ka qenë miku më i madh i njeriut për ta mirë ushqyer, ta largojnë nga ushqimet e panevojshme, nga mbi pesha dhe të marrë dhe të formësohet më mirë. Kjo kalimi i kohës për fëmijët ka qenë dhe një lloj zbavitje, sepse dim se një fëmijë i mbyllur, kur nuk ka mundësinë që të luajë me shokët e tij, do kalojë në agresivitet dhe do kalojë në sjellje të pahishme. Dhe ka qenë shpërqendrimi i duhur në efektin e një prindi të përgjegjshëm për ta bërë këtë fëmijë që të kalojë një kohë pozitive dhe një dobipruese. Faleminderit. Pari e dëgjova me vëmendje argumentin e personit që kam përballë. Duhet të them faktin se shkolla ime vërtet është iniciuese e përdorimit të teknologjisë, por jo të telefonit në shkolla, sepse siç e dini është kundërrregullore së pari. Së dyti më përmendet faktin për zhvillimin shoqëror dhe prindrit e përgjegjshëm, por sa jemi ne në dieni që këta prindër janë të përgjegjshëm. Mos harrojmë faktin që shumica e prindërve ju japin telefonin fëmijëve vetëm për t'ia hequr vëmendjen dhe mos i bezdis. Mos harrojmë faktin se ka shumë lokale ku shikojnë prindër dhe familje të reja që japin telefonin fëmijëve tyre në një moshë tepër të vogël vetëm që t'u heqin vëmendjen. Pastaj mund të them faktin që vërtet kemi një zhvillim shoqëror, por mos të harrojmë bullizmin. Bullizmi online është pika kryesore që po zhvillohet nga përdorimi i telefonave nga të rinjt. Natyrisht që nuk duhet jemi optimist dhe nuk duhet jetojmë në një shoqëri utopike, ku përdorimi i telefonit nga të rinjt është kaq i përgjegjshëm. Mos harrojmë faktin që shumica e të rinjve vuajnë nga bullizmi online. Nuk mund postojnë foto online për shkak sepse
miqtë e tyre, apo ndoshta edhe personat që kanë në shkollë i tallin, i transformojnë fotot dhe madje hapin edhe siç quhen anglisht rumors, theme për ta rreth e rrotull. Dhe kjo bën që fëmia mos zhvillohet, madje agresiviteti që përmendte nuk është nga mos përdorimi i telefonit, në këtë rast është nga përdorimi i telefonit dhe prania në rrjetet sociale, që e bën atë një viktimë të bullizmit. Dhe me që shoqëria që ne ka zhvilluar, si mund përmendim faktin që pedofilia online vazhdon që të bëjë viktima të vazhdueshme për individ nga mosha 10 deri në 18 vjeç. Këta janë individ tepër delikat nga mënyra e formësimit, nuk kanë një eksperiencë jetësore, nuk kanë informacionin e mjaftueshëm se çfarë mund t'i pres këta nga këta individ të panjohur që duan të bëjnë mik online. Por mund të them faktin që me që ran tek fakti pedofilisë online, atëherë si mundet që një prind i përgjegjshëm në këtë rast të kontrolloj fëmijën e tij me kë komunikon dhe kush është ky person prapa këtij fotoprofili apo edhe numri telefoni që kontakton me fëmijën e tyre. Prandaj hapat e zhvillimit të teknologjisë dhe të shoqërisë nuk ecin në hije për talente. Koha ka mbaruar, faleminderit. Atëherë, jam dakord, por mendoj se keni kapur disa tipologji shablon gazetaresk dhe nuk po ecim me hapat real. Keni kap temat vetëm negative, anët skepticiste, jam dakord. Por nuk duhet harrojmë pjesën se siç ekziston bullizmi në rrjetet sociale, mund ta dimë impaktin e rrjeteve sociale për shoqëritë masive, lëvizjet që po bën protestat këto kohë, për jetën e afroamerikanëve, për komunitetin LGBT, për barazin dhe pikërisht këta që ndihen të bullizuar, nuk do të harrojmë se sa psikolog apo trajnime apo mbështetës që bashkëvuajtës të tyre nëse mund t'i quaj janë aty për ata kur askush nuk është. Telefoni është miku i një fëmije që nuk ka miq, sepse në një shoqëri të pandërgjegjësuar, ndonjëherë duhen gjetë edhe masa ekstreme. Nëse gjithsesi, unë dëshiroj që mos të flas për anët negative, por për të flas për një shoqëri se si aspiroj unë tjetë, për standarde europiane që ne duhet ndjekim, pasi duke mbetur vetëm me mendime regresive në regresion do mbesim. Ne duhet ecim përparim. Ne jemi ardhmë dhe nuk duhet të harrojmë se jemi ne ata që zotërojmë teknologjinë, ne e krijuam dhe jo teknologjia të na zotërojnë. Flisin sikur jemi të pafuqishëm, por ne kemi peshën në duar që dhe prindrit t'i motivojmë nëse ju këto prindër i quani të papërgjegjshëm. Jemi ne që motën apo vllajën më të vogël të orientojmë ku duhet, ta formsoj siç jemi formsuar ne që bëjmë qytetar të përgjegjshëm. Dhe pikërisht LIBURNETIKu me këto tema që trajton, që ty të ka formsuar deri në moshën 18 që ti brezave të ardhshëm mos të kenë këto lloj probleme që ne po diskutojmë. Kjo temë nuk duhet të vënë për diskutim. Teknologjia është miku jon dhe jo armiku jon. Dhe ne çdo gjë që ekziston në shoqërinë e sotme shohim vetëm anët negative. Po na përdor, po na zotron, por jo i zotërojmë ne. Nuk do të harrojmë se sa ndikim ka shoqëria tek punët online gjatë kohës karantinës, punoni nga shtëpia. Dhe punët online janë duke bërë pjesë më të madhe sot apo shumë të rinj që ju e quani që kalojnë një kohë të patobishme janë duke gjetur punë të ndryshme online. Kryesisht unë kam gjetur përkthyese në faqe sajt online, mjaft të shëndetshme duke bërë përfitime jo vetëm të anës gjyqësore time, duke bërë jo vetëm ndërlidhje nëpërmjet vendeve të ndryshme intervendore, por gjithashtu duke marrë dhe faleminderit. Atëherë, në koherencë të mendimit të parafolëses dhe të argumentave që dha, që i respektoj dhe ishin shumë të denjë, mund të them faktin që ne këtu mos harrojmë që po flasim për një moshë më delikate, po flasim nga 10 në 18, ky 16, 18 vjeçar. Natyrisht që një 10-15 vjeçar nuk mund gjej punë online. Do me thënë punë të ligjshme, natyrisht. Prandaj duhet të them faktin që ne mund t'i drejtojmë këta fëmijë se si t'i përdorin këto mjete që mund të kenë në duar. Por ama jemi ne të sigurt që reklamat që mund të dalin nga adresat e firmave, kemi qenë dhe vetë prezent që mund të dalin, apo dhe sajtet të cilat mund të jenë si pop-up ads që shfaqen sa herë që ti mund kërkosh një lojë apo diçka tjetër, janë të përshtatshme për këtë grup mosh. Mund të them se autorja Jessie Weinberg, që jeton në Ohio, ka shkruar një libër, po e përkthej shqip titullin, Gogoli ekziston dhe ai është në xhepat e fëmijëve tuaj, ka bërë një anketim me rreth 70.000 fëmijë dhe mund të them faktin që në këto 18 muaj që ajo bëri studimin, vuri re se sexting, dukuria e të nisurit foto nudo apo madje edhe komunikimit plus 18 në çate filloi që në klasë të 5 për fëmijët që e zotrojnë këtë telefon. Mund të them faktin që pornografia shihet nga fëmijë që 8 vjeç, që nuk është normale dhe madje nuk ka asnjë lloj rregulli ose mundësie që këta fëmijë mos përballen njëherë në jetën e tyre me këto sajte të tilla. Mos themi më që varësia ndaj pornografisë, që është një ndër varësitë më të mëdha, madje më shumë se alkooli dhe droga,
fillon që në moshën 11 vjeç. Tashmë, nëse këta fëmijë ne i pajisim në një moshë kaq kritike, kaq të brisht, argumentuesja përmendi LIBURNETIKun, një organizatë e cila na pajis me informacione dhe sigurisht përdorimi i telefonit është jetik, por mos harrojmë që mësuesi i parë një fëmie është libri. Ne i nxisim fëmijët që të lexojnë, i nxisim fëmijët që të shikojnë televizione, i nxisim fëmijët që të diskutojnë dhe të dalin jashtë dhe të flasin me të rriturit në mënyrë që ata të formsohen, ata do të jenë vërtet do të jenë liderat e të ardhmes. Ata do të jenë ardhmja, por nëse nuk kalon këto faza të formësimit, që nga libri që është baza, natyrisht nuk mund ta hedhim kurrë një libër poshtë apo fletën poshtë. Po mbaroj, faleminderit. Faleminderit ju. Atëherë, përmendë shumë informacione, mendoj se kam pak nevojë për verifikim gjithsesi kësaj pjesës. Dua t'ju kujtoj sajtet të ndryshme, që www.rreth.com është faqe e zyrtarizuar për grup moshë nga 13 deri në 18 vjeç dhe besoj është mjaftueshme e volitshme për të përdorur nga të rinjt. Ndërsa për kompjuterin që ju përdorni dhe përmendni kaq masivisht, është pikërisht mjeti më i jo i volitshëm. Dhe telefoni është ai që i përmban të gjitha brenda, është një paketë e vogël që ti e merr me vetë, është mjaft praktike, është gjithë përfshirëse, është e mjaftueshme. Mendoj se prindi e kontrollon fëmijën për një tema etike që ju kaput, e kontrollon mjaftueshëm fëmijën për të bërë një prind i përgjegjshëm plas. Pastaj anë të tjera negative do ketë dhe ka për të patur me ose pa ndikimin e telefonit, siç shumë dim raste aktuale që u ngritën e bime të ndryshme. Gjithsesi, këto nuk na takojnë neve. Do kapja pjesën e një familje të shëndetshme për thamën e rritjes së fëmijëve. Një prind i shëndetshëm duhet që vetë ketë kohën e tij të lirë, të lëvizit, të dalë, të shkojnë palesë dhe telefoni është mjeti më i mirë për ta kontrolluar fëmijën kur ai është duke jetuar jetën e tij, apo dhe thjesht duke punuar. Dhe ka plot kamera të shtëpisë që kontrollohen nga telefoni duke e ruajtur sigurinë e fëmijës. Por besoj se krahas kësaj ka mjaft nevojë dhe ndikim edhe roli i shkollës që duhet rritur dhe duhet promovuar më tepër. Gjithsesi, këto informacione që ne po përmendim dhe po listojmë kaq bukur, jam shumë e sigurt që vijnë nga interneti, që vijnë nga telefoni. Dhe për sa i përket që miku më i mirë i fëmijës është libri, jam totalisht dakord. Dhe librat jam duke shkarkuar online, momentalisht që po i lexoj. Jo vetëm për të marrë libra jashtëshkollor, por dhe për formimin tim gjatë formimeve të maturës shtetërore. Nuk është e volitshme nga ana ekonomike blerja e librave, sepse të gjithë e dim shumë mirë se sa ndonjëherë nuk janë praktik, nuk është çmimi real dhe pikërisht është interneti që krahas shumëllojshmërisë së këtyre librave apo variacionit gjukësor që ne na formsojnë kanë dhe përfitime të tjera ekonomike. Dhe prap telefoni na del miku ynë më i mirë që na e lehtëson punën. Faleminderit. Natyrisht nuk mund ta mohoj që librat online mund të shkarkohen dhe madje edhe ata kundrejt pagesës nëse ti do të lexosh një material cilësor. Natyrisht që duhet paguash, dhe kjo ndodh edhe në aplikacione të ndryshme, kështu që pak a shumë nga ana ekonomike aty shkojnë. Por mund të them për një gjë të vetme që në internet mund të shkruaj kudo, kushdo. Dhe nëse ti lejon një aparat të tillë në duart e fëmijëve, ti nuk mund ta kuptosh sepse në çfarë materialesh apo në çfarë aplikacionesh futet fëmia jote, sepse lehtësisht ne jemi adoleshentë, e dim që historia mund të fshihet dhe e dim shumë mirë që brezi i ri është shumë herë më para prindërve. Fola më përpara për moshën 10-15 vjeç, por po e marr moshën 15 në 18. Vitin e shkuar në Kaliforni ka ndodhur një skandal seksual ku rreth 100 studentë të moshës 15 në 18 vjeç ju postuan fotot e tyre nudo në rrjetet sociale. Pra do thotë që dhe këta fëmijë që mund të kenë pak më shumë eksperiencë, shoqëri, madje edhe mund ta kërkojnë telefonin sepse shokët e tyre e kanë të nevojshme që jo vetëm të kenë një mentor, por përdorimi i telefonit që i rrezikshëm në çfarëdo lloj moshe, mund të jetë rrezikshëm dhe pas moshës 18, por këtu dalim nga tema. Atëherë, ecim me faktin që telefoni vërtet përdoret në emergjenca, është një mjet që ka përparuar teknologjikisht dhe këtë nuk mund ta mohoj, jo unë që po flas tani po askush. Por mund të them faktin që flasim për minoren. Ligji jonë përcakton që deri në moshën 18 vjeç ti je minoren dhe nuk merr dot asnjë lloj përgjegjësie. Flasim për ligjin shqiptar. Nëse flasim për ligjin amerikan, në moshën 16 deri në 18 vjeç ti mund të martohesh, e të tjerë, por në legjislaturën shqiptare deri në 18 vjeç ti quhesh minoren. Dhe gjithë ato përgjegjësitë që ti mund të marrësh janë fakta. Madje edhe ligjis të ka përdoret ajo shpreha kur janë moshën 18, para moshës 18 vjeç, më falni. Atëherë duhet të them faktin që
Përderisa legjislacioni, kushtetuta dhe njerëz që janë mbledhur për ta krijuar e pas kanë parë të nevojshme që deri në moshën 18 vjeç një iri nuk merr përgjegjësi, atëherë mos harron që telefoni është një përgjegjësi e madhe. Nga ana ekonomike ke pagesa. Faleminderit. Faleminderit të dyja skuadra, faleminderit Bjori dhe Oriona për këtë super debat. Shumë mirë, shumë paraqitje dinjitoze nga të dyja skuadrat. Nuk e marr me mend se sa të vështirë ta ketë juria për këto dy debate që sot zhvilluat ju. Pa ja dhënë fjalën, falenderoj mësuesit. Pasi juria të vendosë pikët, pra, të ju jap një vlerësim të dyja skuadrave, do mund të merrni fjalën vetëm një herë, një nga secili skuadër për të thënë një mesazh ose për të thënë një koment apo për diçka që dëshiron ta shpreh. Shumë faleminderit për takimin e sotshëm, shumë faleminderit për debatet të dyja skuadrave, unë ju uroj suksese dhe tani ja kalojmë fjalën dhe topin juris e cila do marrë një kohë rreth 4-5 minuta në dispozicion për të vendosur dhe do rikthehemi më njëherë. Shumë faleminderit, qëndroni të lidhur dhe qëndroni me kamerat hapura. Faleminderit. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv.
Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shijo magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv.
Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung, LG, Android TV dhe Box, Apple TV, Amazon Fire TV, Vestel. Tibo TV. Shio magjin direkt në televizorin tënd. Tibo.tv. Tibo TV, tani e gjen tek çdo televizor smart. Merre në Samsung. Përshëndetje të gjithëve, jemi rikthyer. Ju sin jemi online, besoj. Mirë, në rregull. Jemi rikthyer. Kam informacione nga juria që jemi pothuajse gati. Juria, ju lutem, nëse jemi gati, filloj me komentet. Dëshiroj t'ju parathem, ndërkohë që e merr fjalën juria, se sot ne nuk kemi të kualifikuar apo të skualifikuar. Persona që kalojnë, skuadra që kalojnë fazën e parë të këtij kampionati, apo skuadra që nuk e kalojnë atë. Sot ju do merrni një sasi pikësh, dhe kjo sasi pikësh e secilës skuadër do vendoset në klasifikimin e përgjithshëm. Siç mund ta keni vënë re. Është e qartë kjo pjesë? Juria, si jemi? Jemi gati? Po. Ergys, nëse më lejon, e marr fjalën unë. Ajo që doja t'ju thoja është se sot kam ndjekur një debat që më shtoi kënaqësinë të dëgjoja dhe ju përgëzoj në veçanti dy mësuesit tuaj. Ju kanë sjell deri këtu me një rrugtim të sigurt, do thoja unë, dhe një përgatitje shumë cilësore. Kishit një etik në komunikim, një elokuencë që si mua dhe si dy kolegeve të mia i ra shumë në sy dhe ju përgëzoj. Ju përgëzoj gjithashtu dhe për statistikat dhe burimet tuaja, ishit shumë precis dhe uroj që t'ju shoh edhe më tutje. Ju uroj shumë suksese. Faleminderit, Liberta. Përshëndetje edhe një nga ana ime. Edhe unë pata një kënaqësi shumë të madhe. Ky është debati i 4 që unë marr pjesë në juri.
Edhe të jemi sinqert me ju, ky është debati që unë e shijoj jashtëzakonisht shumë. Është shumë i qartë që ju e keni marrë shumë seriozisht. Jeni shumë të përgatitur, jeni shumë të mirë në argumentim, në strukturë mendimi, në artikulim, nuk është e lehtë flasësh në publik. Ju kishit një qetësi të admirueshme, që do ju kishin zili dhe shumë, dhe do ju admironin shumë adult të tjerë. Nuk do të bëj romantike, por për mendimin tim ju do ja ktheheni shpresën Shqipërisë dhe ishit vërtet jashtëzakonshëm. Do ju thosha, do të jeni jashtëzakonisht krenar ju për veten tuaj, familjet tuaja, mësueset tuaj që kanë jashtëzakonisht cilësore, komplimente dhe shkollave, kam vlerësimet më të mira. Faleminderit shumë që më dha kënaqësinë dhe mua të dëgjoja një debat shumë cilësor dhe shumë të mirë. Faleminderit. Faleminderit Mariola. Besoj kam radhën energjisë, faleminderit. Natyrisht që unë i qëndroj plotësisht elementeve të vlerësimit të mëparshëm që thanë dy koleget e mia në juri. Ishte edhe për mua një kënaqësi shumë e veçantë dhe një kështu frymarrje dhe një mbushje me shpresë për brezin e të rinjve që po përgatisim. Unë kam ndjekur edhe debatet që kemi organizuar në nivel universitar, por me thënë të drejtën ata disa prej studentëve do të kishin shumë për të mësuar nga mënyra juaj e të folurit, por mbi të gjitha e të argumentuarit. E vlerësoj entuziazmin edhe pozitivitetin në argumentime dhe në pikpamje të rinjve të shkollës Janaq Kilica, por gjithashtu dhe sidomos vlerësoj edhe analizën e po themi të anëve pozitive dhe negative dhe impaktin që kanë fenomenet caktuar në shoqëri apo në grupe caktuara që u bën nga të rinjtë e flatrave të Dijes. Ju komplimentoj plotësisht të dyja palëve, sidomos vajzave, folseve, por edhe antarëve të tjerë të jurisë. Natyrisht për gëzime urime mësuesve edhe gjithë po themi shkollës apo komunitetit ku ju jeni. Dhe shpresoj shumë që gjërat të shkojnë sa më fjoll edhe në vazhdimsi, sepse e meritoni. Po ndoshta po bëhem edhe unë kështu moraliste, po themi, por realisht Shqipërisë i duhen të rinj me këtë nivel përgatitje, me këtë aftësi për të kuptuar, për të analizuar dhe për të shprehur. Kështu që bravo edhe një herë. Atëherë Ergys mund të jap pikët apo jo? Po, patjetër. Mezi po presim. Për skuadrën e Janaq Kilicës janë 259 pikë dhe për skuadrën Flatrat e Dijes janë 279 pikë. Urime edhe një herë, suksese të mëtejshme dhe faleminderit që na dhuruat një pasdite shumë, po shumë të vlefshme. Shumë faleminderit juris. Dhe faleminderit shumë skuadrave, siç e shikoni, Janaq Kilica 259 dhe Flatrat e Dijes 279. Jeni të dyja skuadrat me pikë shumë po shumë të larta, do thoja. Ndaj nuk e di, nuk kam bërë llogaritjet, po mendoj se edhe matematikisht ju jeni të kualifikuar për në fazën tjetër. Kështu që urime mësueses, urime dhe profesorit, për dedikimin dhe për punën që kanë zhvilluar me ju gjatë gjithë kësaj kohe, por gjithashtu do veçoja ju vetë individualisht që keni preferuar ndryshe edhe nga bashkëpunëtorët të tjerë tuaj, sepse kemi pasur edhe disa skualifikime, kemi pasur edhe skuadra më pak serioze, por unë dëshiroj të qëndroj pozitiv kësaj klime të krijuar këtu sot në këtë debat dhe dëshiroj t'ju përgëzoj e të komplimentoj me ju për seriozitetin dhe për përgatitjen. Unë faleminderit dhe do shihemi në vijim në fazën tjetër. Ju lutem na ndiqni në kanalet tona me qëllim që të merrni edhe informacionin e duhur se si do procedojmë. Shumë faleminderit dhe mirupafshim. Faleminderit dhe juve, mirupafshim. Mirupafshim.